Ilnisa Golli po vazhdon të marrë vëmendje dhe pas përfundimit të Big Brother VIP Albania 3. Gazetarja e njohur të shumtën e kohës po kalon me partnerin e saj, prezantuesi Meriton Mjekiqi. Ajo ka ndarë së fundi një fotografi të tij, duke i bërë një dedikim special në Insta Story. Vdes për ty, ka qenë përshkrimi që i ka vënë, e në anën tjetër ai ka ndarë një imazh të vetes së saj me të cilën tha: "Dhe ai për mua." Çifti i krijuar në Big Brother VIP Albania 3, këto ditë kanë qenë me pushime në Tushi. Pavarësisht para gjykimeve, ata po vazhdojnë të jenë shumë të përfolur në media.